Filloj. Ok. Atëre, përshëndetje edhe kësaj mbrëmje, jemi mbledhur për të bërë diskutimin që bëjmë zakonisht të përjavshëm, megjithatë sot u shtymë të tepër nga ngjarjet e ditëve të fundit për të mbajtur këtë mbrëmje këtë si diskutimi, cili do fokusohet kryesisht pra te protestat me të cilat jemi marrë si Lëvizje Bashk në ditët e fundit. Në kundërshtimin e kullës që do ndërtohet mbrapa teatrit të operas baletit dhe do komentojmë edhe qëndrimin gjatë ose çarçafin si do quhet i sot Edi Rama, qëndrimin që hodhi në që publikoi sot pra. Atëherë shkurtimisht për të përmbledhur ngjarjet e ditëve të fundit, si Lëvizje Bashk kemi mbajtur në javën e fundit tre protesta. Pikërisht te parku i cili është rrethuar tashmë me beton për të ndërtuar ajo që cilësohet si kulla më e lartë në Ballkan, një kullë 64 katëshe me një vlerë, me një kosto pra rreth 100 milion euro, për të cilën përflitet edhe se ka pjesë si thua Sali Berisha, aludohet edhe për Ilir Metën, edhe pse ai s'ka mbajtur një qendrim vet. Eksponent partisë ti kanë dalë dhe kanë thënë që për këtë çështje nuk duhet flitet, sepse shpërqendrohet vëmendja nga çështja e incineratorëve, atëherë se me incineratorët nuk merret spaku, po merremi gjithë populli dhe ka hallë që na shpërqendron vëmendje. Si ngjarje në vetvete, u përpoq u synua fillimisht që të kalonte në një ter mediatik, pra pasi nisi rrethimi dhe dolën ato tabelat që shpallnin në ndërtimin e kullës, nuk u tha absolutisht asgjë, ishte protesta jone para, ajo e cila për hir të së vërtetës e ka sjell në diskursin, në debatin publik të si çështje, si skandal në fundit. Unë nuk e di, domethënë, në këtë qëndrim që mbajti Edi Rama sot, ata nisim nga qëndrimi i Ramës. Okay. Unë kur e lexova, përveç se ai vet e cilësonte si një çarçaf ku një rëmuj e madhe, një si e folur për qartë më duk, ku akuzonte për komplote, për hunjë që nguler në mullar, për një komplot madh kundër i lindjes ti, dhe me thënë drejtë më bëri përshtypje sepse unë nuk e kam parë të flasë shumë për qartë që nga protesta studentore, që në fakt përkon edhe me faktin që ai ka qenë hera e parë që na ka përmendur ne si grupim, dhe kjo ishte hera e dytë. Dhe duke sikur në të dyja herët ka dal nga vetja e tij për të mbajë një kështu qëndrim të komplet kaotik, domethënë. Nuk e di si e ke parë ti. Tani po vrasi mendjen, edhe duket se është hera e tretë tamam, sepse në 2015-ën mban mend që ka qenë aksioni me vezë në dorën e Fakultetit Shkencave Sociale, pas kohë studenti quhen ti pula që ka karisin, domethënë. Sigurisht nuk përmendi atë organizatën politike kështu më radh. As tani nuk përmendi Lëvizjen Bashk. Sigurisht na është qepur duke na thënë marksist, domethënë timin imagjinata e tij dhe niveli i akuzës së tij për Lëvizjen Bashk është që jemi marksist. Në këtë vend kur vjedhin gjithë ata që kanë pushtetin nga mëngjesi deri në darkë, domethënë ku nuk shpifet dhe nuk përgojohet. Edi Ramës drejtuaj ka shkuar imagjinata e tij e lodhur, domethënë ka sa i bie rreth 5 vjet që nga 2018-a që kur do të flas për ne, do na referohet kësaj. Sigurisht edhe unë një lloj si ty e lexova çik me habi shkrimin e Ramës, nuk më merrte mendja që do të bënte, domethënë. Mendova që do ta kalonte gjithë situatën heshtje. Po me sa duket, si thon, ja miza në kësul, domethënë. Po ndodhin ta gjëra që po i shkojnë përtej planit, po ndjen presionin e opinionit publik, i cili sigurisht nuk shprehet në mira veta ende në protest. Jo, me sa duket po flitet gjithkund. Po flitet edhe në media, është folur të paktën 2-3 ditë para edhe në media, është folur nga opinion bërës madje edhe afër tij. Më mesa duket një nga inatet e Ramës është fakti që ndonjë media pranë tij, si për shembull Top Channel-i, çuditërisht edhe për ne, domethënë, e ka, po themi, transmetuar 2 ditë para protestën një opinionist shumë afër tij, domethënë. Ndoshta propagandusi më besnik i Mero Bazia ka denoncuar, po themi, paktin e heshtur midis tij edhe Sali Berishës. Nga ana tjetër, sigurisht ka parë potencialin e Lëvizjes Bashk, domethënë. Ai vërtet na quan një grup. Jo, për një grup nuk e merr njeriu mundimin shkruaj, domethënë, qoftë është pura vetëm për një grup njerëzish, atëherë ata thjesht injorohen, siç bën shumë kush që merret me politikë. Me sa duket ne tashmë i bërt pa injorushëm, edhe Rama na sulmon, sigurisht do të fus në një trast me ne gjithkënd që ai ka inat, ose gjithkënd që i vjen përmbar të porgojoj.
Mua më duke që ke çuditshme që jemi në një tavë me Lulzim Bashën dhe me çambetet nga, si thua, nga partia e ti, por edhe në shkrimin që unë bëra sot nga mesdita, si përgjigje për atë që quhet logore e Ramos, domethënë një shkruar apo një folur për çart pa koherencë, po vetëm fole, shkruaj, se do të thuash diçka, më habiti fakti që është, ndoshta shkrimi i parë në jetën e tij që ai nuk përmend se Liberation. Domethënë as drejt për drejt as tërthorazi. Domethënë Rama dhe kur ka qenë publicist, është bërë i shquar për faktin që e kishte imagjinatën shumë pjellore ku vinte fjala për të kritikuar ose për të denoncuar sa Liberation aso kohë presidenti i Republikës. Kjo mund të jetë ndoshta shkrimi i tij i parë, pak më sa mbaj mend unë, ku Sali Berisha jo vetëm nuk përmendet, po as tërthorazi, domethënë as aludon pak ai kur thotë që më akuzojnë se po hedh një kockë, po po u hedh atyre që s'kan më dhënë ta kafshojnë, si më thënë. Po ama nuk aludon për Berishën, le të themi si zjarrvonës i kësaj proteste ose si nxitës i kësaj proteste ose si shpifus apo si shumë çka tjetër, siç ai e ka për zemër. Pra, me sa duket po lëvizin sa gjëra në dhomat e pushtetit, me sa duket ne edhe qytetarët që na janë bashkuar i kemi bezdisur mjaftueshëm. Ke parasysh që kujtoj që Kristian, kur u rrethua, datë 3-4 gusht parku, do të thonë kur u rrethua, datë 5, do të thonë 5 gusht, do të thonë i bie java e parë e gushtit. Edhe punimet kanë filluar në javën e parë të gushtit, që është ndoshta java me intensitetin më të lartë pushuesve që i nga Tirana. Do në gjithë vitin kalendarik. Po me thënë drejtë mua, bëm vite tani që merrem me aktivizëm dhe ne çdo verë na është dashur të organizojmë protesta, sepse pikërisht gjatë verës gjithmonë ndodh një mbaj mend kaloj ligjin e arsimit të lartë, kaloj në Korik. Mbaj mend protesta që kemi bërë te parku ato buze për pallatin që u ndërtua aty vendarisht, ajo ka qenë qershor ose në Korik. Fund qershori. Pra këtu çdo verë ndodh nga një zullum i madh që do të mënjanoj reagimin qytetar. Po kësa radhë thosh, ja ishin kujdesur akoma dhe më shumë. Është java e parë e gushtë. Java e parë e gushtë, domethënë kuptimin as trafik nuk ka në Tiranë, kuptimin që është një qytet, le të themi që përndryshe të mbyt trafiku. Ai ka menduar që qytetarët do të jenë plazh duke çaj kokën njëri, edhe janë befasuar ndoshta me faktin që ne atë ditë të dielën ku vinte shi i rrëmbyer, domethënë bëm atë denoncimin e parë, një grup aktivistësh thirrëm një protestë të nesërmen, bëm zhurmë gjithandej, edhe sot në fakt në Tiranë, po besoj edhe shumë kund nëpër Shqipëri po flitet këtë çështje. Domethënë u bë gati një javë që kryetemë e diskutimeve. Është kjo çështje. Sigurisht fatkeqësisht ne si përfaqësues të Vizjes Bash nuk paraftohemi nëpër televizione, ose kur na ftojnë deri në televizion informativ nga ta dorës 2, ku ftohen 20 veta në 3 orë. Mirë, si e shef këtë faktin që për shembull Mero Baze e ka dal hapur, le të themi, e ka kundërshtuar hapur paktin e Edi Ramës me Sali Berishën, domethënë është një zhgënjim nga le të themi militantët e tij të zjarrt apo sepse po ta vësh edhe në kontekstin e reagimit fillestar të mediave në mbështetje të Ramës. Reagimi fillestar ka qenë pikërisht të trumbetojmë faktin që edhe Saliu është njësoj i përzier në këtë aferë. Madje unë mbaj mend, meqense më kujtua afera edhe e pallatit e parkut ato buzave, që atëherë thuaj se atëherë sapo kishte ardhur Erjon Veliedhi, thuaj që lejen për këtë pallat e ka dhënë Lulzim Basha, se ka dhënë Erjon Veliedhi. Pra, gjithmonë duke u përpjekur që jo thjesht të heqin përgjegjësi nga vetja, po brenda përgjegjësisë futin dhe opozitën, për të thënë që jemi bashkë në këtë meselë. Tanë nuk e di çfarë shtyn Mero Bazën, mund të jenë, ku diun, këta njerëz janë shumë afër pushtetit, mund të kenë lidhje me klientela të ndryshme, domethënë grupe ndryshme biznesmenësh, kush e di ç'kërkojnë. Mirë po, edhe nëse nuk është kështu, un ka përshtypjen që persona ose personazhe si Mero Bazia kërkojnë gjëra kontradiktore. Do të thënë, kërkojnë në një anë që Rama të jetë i përjetshëm pushtet, të vazhdojë të vijë kështu siç po vijë dhe kështu me radhë, por nga ana tjetër ky kërkon që ai të godas Berishën. Mundësisht ta zgjesoj politikisht Berishën. Parri duke kuptoj atë që Rama e kupton shumë mirë, që nëse Berisha zgjesohet politikisht, pushteti i Ramës është shumë herë më i rrezikuar. Tani Mero Bazia ndoshta edhe për arsye të natave personale, historive që ka pas me Sali Berishën, përsekutimit që ka psuar, për përsekutimin që ka psuar gjatë kohës kur Berisha ishte kryeministër, do dy gjëra kontradiktore. Pra do dhe Rama të vazhdoi kështu të vjedh të marr parqe nga natë, po do që edhe Rama ta zgjesoj politikisht Sali Berishën. Ajo që vëreun te Mero Bazia, domethënë kulmi i kritikës së tij, po edhe i top channel tek shumë radhë, është fakti që
është pak të okult midis Berishës dhe Ramës. Pra këta nuk e kanë hallin të parku. Se kanë as të kulla. Nuk është se shqetëson zaptimi i hapësirës publike, kulla, ndotja aerit, smundjet e gjithçka tjetër, që na shqetëson në rradh të parë. Atyre intereson ose si thua, pakti midis Berishës dhe Ramës, kuptimi që duan nxjerrin në dritë sa më të keqe Berishën si të kompromentuar, ose si thua, kërkojnë që Rama ta i farë kuptimi ta zgjesoj politikisht Berishën dhe fakti që Rama po hedh një kockë, dhe çfarë kockë, 200 milion euro investim, kur çiten ato mund të bëhen 400 milion apo më shumë euro, për ta mbajtur Berishën në politik. Sigurisht unë nuk besoj që ata që po themi janë afër pushtetit edhe i kanë dhënë një farë ihone kësaj proteste kanë qëllime fisnike. Nuk ma ha mendja, gjithsesi do presin, do shohim. Nëse unë me sa lexova dhe tentova të analizoja atë që shkruan te Rama, më duk realisht një, si thua, një mbrojtje jashtëzakonisht shumë e dobët, sepse në radhë parë dukej sikur donte ta zhvendoste këtë pozicionimin e medjave në mbështetje të tij, sikur ai ishte duke e hedhur kockën Berishën, pas duke thënë që jo, mos u merrni fare me këtë punë, i dalun vet për Zot kësaj gjëje dhe shpeshherë kur ai e ka ndier veten të kërcënuar, siç ishte edhe protesta studentore, ai e ka marr vet, le të themi, rolin e protagonistit edhe të interlokutorit me publikun me gjithçka tjetër. Nga ana tjetër, më bëri përshtypje jo dhe ai gjanë, sepse ai e përdor gjithmonë këtë kartën e konkursit të organizuar nga ndërkombëtarët si për të thënë që ju këtu katundarët me bisht, do me thënë, s'keni pse përzieni fare në këto punë të për cilat kanë vrarë mendjen danezët, belgët, austriakët e ku di unë kush tjetër, dhe kjo punë është mbyllur me konkurse ndërkombëtare ku na falenderohet se sa të hapur e të sinqert jemi me këta aktorë të jashtëm, pra për të thënë që për të justifikuar, si me thënë, këtë që ka vazhduar të bëj në gjithë të vite që ka qenë qeveri. Kjo është një teknikë e hedhje si syve të publikut edhe të qytetarëve. Dhe më dhe, qëfar thotë Rama? Thotë që për formën e kësaj kulle, për arkitekturën e kësaj kulle, kemi thirë një firmë famshë daneze e kështu me radhë. Tani janë firma daneze, një lloj përgjigjet, si për ta ndërtosh kullën në vend një parku, si ta ndërtosh në shkretir, si ta ndërtosh. Thjesht ato të bëjnë projektin edhe vetëm kaq. Tani unë nuk marr vesh këtë projekt edhe ndërtesave të larta. Po bëm vaki edhe mund të vlerësohet, ose ja kam iden, më fare. Mirë, po çështja këtu nuk shtrohet, a do jetë kulla e bukur apo jo? Në kuptimin kështu në vetvete. Po a do të jetë konteksti urban, a është konteksti urban i përshtatshëm për një kullë të tillë? Se ti mund ndërtosh edhe 5 kulla rreth qark kësaj kulle, e t'ia zësh komplet dritën, e pastaj thua se na rrof që kemi kullën më të bukur edhe më të lartë në Ballkan. Nga ana tjetër, për ne është shumë e rëndësishme çështja e hapësirës publike. Është çështja e parqe, është çështja e shëndetit publik. Dhe nuk ka fare rëndësi sa e bukur do të jetë kulla, në momentin që do kesh një park më pak. Dhe Tirana nuk është se është në një lulishtë e madhe, nuk është se është në një park Edeni e ti po ngre kullën e parë aty dhe po thotë njëri, hë, më pse bëni zhurmë kota tani se një kullë do e ketë edhe Tirana. Më kjo është kulla e disate, shumë dhe të tjera do vinë mbasaj. Dhe është kullë që po ndërtoj edhe njerë, duhet të theksoj, mbi një park, mbi një hapsirë publike. Pra është duke përjashtuar qytetarët e Tiranës nga e drejta për të përdorur për parkun, pemët, për të marrë ajër të pastër, për të çlodhur, për të luajtur e gjëra të kësaj natyre. Këtu nuk ka firmë daneze që të justifikon. Në firma daneze nuk është eksperte e zgjidhjes së dilemës duhet park apo kull. Firma daneze është ajo që t'jep përgjigjen që pas ti ke vendosur kull, keq. Pastaj thotë, megjithë ke vendosur kull, tani hajtë ta bëjmë këtë formë dhe jo në atë formë. E kupton? Është një lloj si të ku diun, të marrësh dikën që të merr paratë e xhepit, ai në fund fare të justifikohet që un jam prestigjatori më i mirë në botë. Ty janë duke të marr paratë, por janë duke të marr atë që të takon. Dhe këta duan të hedhin hi syve, domethënë. Është tamam aksidentalizmat. Tentativë për të devijuar debatin që ky e ka synuar dhe plot herë të tjera, për shembull me stadiumin Kemal Stafa. Diskursi që ai po thoshte që devijimi i debatit ishte që nuk është çështja këtu a duhet ta ruajmë këtë stadium, kështu siç është një këtë kompleks që është ndërtuar, ka një farë historie dhe arkitekturore me radhë. Por çështja është që është një firmë, është Kazamondi ai që do ta ndërtojë, domethënë.
nuk që problemi që pse u dashka me u shkatru një stadium, që ka një farë historie, që për më tepër është në mes të qytetit dhe që të sa herë do ketë ndeshje aty bllokohet trafiku nga të gjitha anët e mundshme sepse është vetëm një rrugë teke për shkëmbimin e makinave. Ti dhe gjë me teatrin kombëtar, apo jo, që e shembi dhe mori këtë arkitektin danez, duke se është dhe ai me famë gjëja që çise çfarë po ndërtoi unë. Problemi është pse është e nevojshme të shkatosh atë që është, të ndërtosh aty pesë kulla të tjera në pronë publike dhe pastaj të bësh atë gjën, ku fare mirë mund ta bësh diku tjetër. Se ka hapësirë, ka dhe lagje të reja që po zhvillohen në Tiranë për ta bërë këtë gjë. Dhe një ta retorik tani edhe me kullën në fjalë me fjalë që po zaptohet një park. Ti kishe përmendur aty që në 6 prill të 2023 pra që gjatë fushatës kur kemi qenë para zgjedhjeve për Bashkinë e Tiranës se si jo vetëm që kjo hapësirë publike, ky park do zaptohet tashmë, por njëta që ka ndodhur edhe me kullën për shembull të Toptanit, kush Toptani sot ose kush ko Hotel Plaza. Ose qoftë edhe kulla që po ndërtohet mund ngjitur me xhamin, që ajo ka qenë një godin, një dykatshë mos gaboj, e vjetër. Po, don, ata e çojnë bisedën tek bukuria e objektit. A thua se mund të ketë arkitekturë pa urbanistik, domethënë pa raporti midis ndërtesës dhe qytetit, apo mund të ketë arkitekturë urbanistik pa shoqëri, pa forca shoqërore. Edhe rasti i stadiumit është vërtet emblematik. Domethënë stadiumi i ri, po ta vendosje në periferi, mund të hajë diskutim, ore, mund të ketë njerëz që u pëlqen. Se mund të thotë pse jo, fundi një strukturë moderne, andekus për isha si lloj pune, me infrastrukturë të rregulluar ku shkon, ku diun, treni, ku shkon autobusi, shkon makina, me parkime gjigande siç janë stadiumet. Ne themi kudo nëpër botë apo nëpër Evropë dhe mund të bënin diskutim mbi estetikën. Pa ta prishin një monument kulture, që i kishin shpallur më herët vetë monument kulture dhe i kishin hequr nga lista e monumenteve të kulturës. Do të thotë bëjmë një listë, do ishte mirë që herën tjetër të bënim një listë të monumenteve të kulturës që Rama i ka shpallur të tilla edhe i ka hequr nga monumentet e kulturës. Domethënë, ai po ta vësh ai dhe Rion Velia, her pas here thotë, "Po çfarë kulture ka Tirana? Çfarë kulture ka Tirana?" Domethënë, si a blen të ruash asgjë. Por në fakt kanë qenë këta që i kanë quajtur monumente të trashëgimisë kulturore, objekte të cilat tani po i prishin ose po i bllokojnë, po i marrin frymën. Shkatrimi i Tiranës në mos gaboj në 2013, në Mokristian, ke gjetë një video ti. Ka qenë tek opinionim duke Rama që e quan shkatrimin, po themi të këtyre zonave që duhet jenë të mbrojtura historike të Tiranës, talibanizëm. Ka thënë që ky është një talibanizëm, shkatrimi i këtyre sepse kanë stat duhet kanë pra status të veçantë, mbrohen sepse japin identitetin qytetit Tiranë. Ndoshta. Jo, ka pasur më herët duket. Duket kur ka bër fushatën e vet parë si kandidat për kryetar bashkinë vitin 2000. Atëherë ka, domethënë, duke se atëherë ka pas përdorur këto. I ka përdorur këto si thuat atëherë. Do ai duke se para se të vinte në pushtet, i mbarim keni parasysh këto dy pallate që janë ngritur përballë kryeministrisë, që quhen kullat binjake. Tani ato janë të vogla krahasuar me që janë ngritur më pa. Ato janë ngritur në fillim viteve 2000 mos gaboj. Ma ka qenë Fatosnano kryeminist, mund të jetë 2002, 2003, domethënë. Edhe kur diskutohej për këto kullat më herët, Rama thoshte për çan këto gjëra si mund të prishet si mund të prishet bulevardi Dëshmorët e Kombit që është monument kulturë, pastaj kur ishte erdhi në kryet bashkisë, i maratoi të gjitha ato leje dhe mbi gjitha miratoi të tjera leje, miraton sot leje si kryeministër për kullat. Le të bëjmë një listë vetëm monumenteve të kulturës, vetëm të parë që vot lulishtëve që janë zhdukur në Tiranë. Ti e përmendë shumë mirë, domethënë. Sot kur është Hotel Plaza, ka qenë lulishtë. Ka qenë lulishtë. E mbajnë mend gjithë ata që kanë jetuar në Tiranë, faktën, ku diun, 10 vite më parë më tutje. Përballë ish godinës së PD-s, që është qendra Toptani, edhe e lulishtë. Lulishtë, domethënë. Ku diun? Shtat Xhuxha ose parku rrugës Elbasanit, siç një më herë, domethënë. Lulisht, le të themi kulla aty në fillim ETC-ja, tani kulla e Kastratit, te parku autobusëve, që është një firmë Arlis SPK, domethënë. Që mediat e nxorën të lidhur me Fatmir Xhafën, ëh. Edhe aty, kompleks pallatesh në Rrugë Kavajës, po, domethënë, aty që nuk kanë shkatruar shtëpitë vjetra e muzeut natyrë. Gjithçka. Fushat e qytetit studentis, unë kam shumë merak sepse e kam pas lagjen aty edhe jam rritur në ato fusha. Tani këto do shkatërrohen sepse do të nis që quajnë këta projekti për kampusin e ri të Universitetit të Tiranës. Për çfarë do ndodh?
Këta do japin tokën publike me, me modelin e stadiumit kombëtar Qemal Thapa dhe investitori privat, pasi të ngri kullat e veta, 5-6, do ndërtojnë disa godina për universitet. Dhe gjitha jo hapësirë aty, që sot sigurisht është stacion autobuzi, ose kanë degraduar enkas për këtë gjë, ta është stacion autobuzi, aty ku ka, ka pas fush futbolit madhe, fusha 3-4 fusha handboli, 3-4 fusha volejbol, basketbol, dhe më thënë se unë mbajmë në qinga fundi viteve 80, fillimi viteve 90, aty dhe më thënë është zhdukur gjithçka, ose po zhduket gjithçka. Do ndodh ajo që bëri i Ëndri Berishës me klubin Partizani këtu poshtë, në fjalë, dhe aty kishte fusha pa fund. Gri kulla në trual publik dhe pastaj justifikohu sa i bukur. Më kujtohet diçka tek Erion Velia para disa ditësh tha që stadiumi i Selman Stërmasi do ta bëjmë sipas modelit stadiumit Qemal Thapa. Do të thotë modeli i suksesshëm. Po. Pa do e prishet e stadiumi Selman Stërmasi, edhe ai stadiumi i vjetër. Që ka histori e kështu me radhë, do të prish ato, le të themi, pemtë larta që rrethojnë stadiumin, që jepin hijeshi domethënë, gjithë ato stadiumi, edhe në mes të asaj zone kush ishte kulla do të ngri. Në atë zonë ku edhe sot po të vesh parkosh nuk parkon dot. Dhe njëkohësisht do t'u çepet pastaj pallateve të vjetra që janë afër afër stadiumit në të djathtë të temit stadiumit Selman Stërmasi, janë pallate nuk të ngritur në kohën e sovjetikëve. Me këtë ligjin që do i verifikojmë nëse janë po. Mbi 50 vjet, mbi 50 vjet e kështu me radh, nëse janë të rrezikuara nga tërmeti, dhe do gjej justifikim për të prishur ato, siç ka nisur duke të prishen, edhe do ngrej aty përsëri një kompleks kullash. Domethënë, Tirana do t'i zaptohet hapësira, do t'i humbasin gjitha parqet, do t'i humbas qielli. Domethënë, nuk do kemi qytet për praktikisht. Mua më duket domethënë se ky realisht po e çon Tiranën po e kthen një kështu qytet distopik, si më thën, ku jetesa do bëhet jashtëzakonisht shumë e shtrenjtë dhe ku do rrethohemi nga kulla, ku tre çereku i tyre janë bosh, janë të pashfrytëzueshme dhe kjo para e drogës e cila vazhdon thosht të investojnë për këto kulla të larta, në këto stadiume, në këto ndërtime të reja që po bëhen, do u mendoj se do vijë një moment dhe ekonomikisht do plasë si flutë, pra nuk është rentabël si investim i cili në tokën e askujt më fjalë. Mund të bëj krahasim për shembull meqëse jo fort tamam, po gjithë zona e plazhit të Durrësit për shembull, që janë bërë ato pallate, ai është një qytet fantazëm ku nuk shkon më njerëj tani, sa aty nuk është as plazh, nuk është as qytet, nuk është është thjesht kalon rruga dhe ka është deti aty më tutje po. Po, doan e keqja shtesë e këtij modeli zhvillimi është që nuk është afatgjat, domethënë. Doan ky modeli zhvillimit shumë shpejt do të bllokohet. Se ja këta do t'i parkojnë ato parat në kulla, ma gjithë trafikantët që vinë vërdale, oligarkët e të korruptuarit, do investojnë në to, do i parkojnë parat aty, me ide që do i rritet vlera në të ardhme. Edhe një farë kohë do i rritet vlera, se është logjika e spekulimit, që kur mendohet që do i rritet vlera, aty u rritet vlera. Ti e blen nga unë e blen nga ty, me ide që do i rritet vlera, ma si çdo firmë piramidale, i fundit e hadhëm, ai që e blen fundit, edhe sheh që nuk i rritet më vlera, ai e hasën edhe do shohë se si dal nga dal vlera e atyre zyreve, atyre apartamenteve, do të bjerë. Dhe ne pasaj do të kemi një qytet që është përplot me ndërtesat larta, disfunksionale, që nuk i banon njeri ose nuk i përdor njeri, se ku e kemi ne një jetë kaq të madhe ekonomike që të kërkoj kulla tillë. Dhe më thëmë, ndërtimi zakonisht aty ku funksionon, është produkt një ekonomie vitale. Nështë marrë këta shpesherë shembull Manhattan, të bëjmë Tiranës si Manhattan, mërë zotëri. Manhattan, edhe aty është diskutuar, është kundërshtuar shumë, dhe më thëmë. Por pak ka një logikë ekonomike. Do të thonë, ti je kryeqyteti ekonomik i botës, e të vinë investitor nga anë e anë, nëse të jetë qendra financiare, gjithçka tjetër e botës, sigurisht i ke nevojë për gjëra të tjera. Ndërkohë që këtu ke kullat si Manhattani, edhe ekonominë si Bangladeshi, me fasoneri, më ndi jemi një ekonomi e ngjashme me Bangladesh me plazh, themi kështu, e ngjashme me Bangladeshin, dhe duam të jetojmë si Manhattan, pa duam të kemi qendër, si thua, qyteti, si Manhattan. Kun Manhattan kalon metroja, kalon treni, autostrada e gjithçka tjetër, domethënë, është po them qyteti ende sot më vital ekonomik i botës, është një, ku diun, një ujdi që mbasi ata e kanë bër. Po për më tepër ka edhe një infrastrukturë të tërë që i është në shërbim të atij modeli zhvillimor të qytetit. Ka edhe nga parqet më të mëdha në botë, Central Park, që skuqzon ta prek njerëj kështu me radhë. Pra këta thon, duam të bëhemi Manhattan. Këta s'bëhen do t'as, që të themun, as në këto, Emiratet e Gjirit Persik, se dhe ato pak të në kanë naftë,
ta kanë një arsye ekonomike që e furnizon. Më këtu është spekulim i pastër dhe ose Las Vegas si për shembull, ti pastër. Këtu s'ka asgjë dhe këtu ne do të mbetemi. Qytetet zbrazme, keni parasysh Shqipëria rrit ndërtime dhe pakson popullsi. Në çdo vit i ikin 10 mijëra qytetarë Shqipërisë dhe ndërkohë intensifikohet ndërtimi në Tiranë. Edhe në Tiranë është ulur mjaft numri qytetarëve që vinë rishtas, ë? Po. Po të krahasosh ata që ikin me ata që vin. Po dikur mund të ketë 20-30 mijë, pastaj vajti 3 mijë. Shikoj se si edhe trendi, sepse edhe nga Tirana ikin shumë, sigurisht Shqipëria ka ende fshatra qyteza që janë të vdekura ekonomikisht dhe njerëzit vinë Tiranë si një lloj trampoline para se të kërcejnë perëndim. Po llogaritë në 10-15 vjet. Edhe Tirana do të bjerë si popullsi, edhe ku do i çojmë këto kulla pastaj? Ku do i çojmë? Zdo kemi ekonomi që i mbështet ato, zdo kemi urbanistik, zdo kemi parqe, po do kemi Edi Ramën si unë mendoj se është ndalur ky, le të themi, kjo tendenca e zhvendosjes nga qytetet periferike drejt Tiranës, sepse Tirana është bërë realisht e pajetueshme pra. Për njëri i cili, si thua, vjen dhe do të punojë në Tiranë me një punë të thjeshtë, të jetojë me një shtëpi me qira, është bërë Tirana është bërë totalisht e pajetueshme, e papërballueshme, kështu që. Megjithatë unë mendoj një gjë që Edi Rama ka kuptuar një gabim që ka bërë. Me ishte i pjesëshëm si thua që mbaj mend ka prezantuar dikur këtë planin francez, qofse mbaj mend që ka qenë praktikisht me këtë piramide në mes në sheshit dhe me gjitha këto kulla të vendosura kështu si rreth e rrotull sheshit dhe ku kulla që ndoshta ngjalli dhe më tepër debat ishte ajo kulla që do hyjë mes për mes teatrit kombëtar. Sigurisht ishte edhe kjo kulla e lartë mbrapa Hotel Tiranës, Hotel Internacional, edhe gjitho kullat me kokën e Skënderbeut, e gjitha këto mohabetet e tjera, dhe po them e bëri këtë si gabim dhe kuptoj si gabim, sepse ngjall një debat publik, ngjall një diskurs të madh, mbaj mend debate në përstudio televizive që kundërshtoi gjerësisht, madje ka bërë edhe një dëgjes publike për stadiumin, për ndërhyrjen tek stadiumi Qemal Stafa, dhe mbaj mend që edhe atëre ka qenë duket ky Bushati me Lubonjin që tentuan të hynin dhe nuk i lejuan rojet as të hynin të merrin pjesë te ky debat publiku thjesht mbajtin fjalën Rama domethënë. Dhe që atëherë domethënë e kuptoi këtë si gabim dhe nuk merret më fare as me tentativën kështu estetike për të thënë që po zhvillojmë një diskurs publik. Dhe një thjeshtë këtë idenë që u bë në konkurs ndërkombëtar dhe mbarojmë modelin si thënë. Jo, më një farë kuptim habiti arroganca e tij. Në atë shkrim, se tha, kulla dhe ndërtohen, kërceni, putëthi u pëndoni, gjithë qytetarët Tiranës, Shqipërisë, dhe jo edhe më kajtë, po do ndërtohet tjetra, do ndërtohet tjetra. Do të thënë, ai e thot hapur, nuk kam as turp, një tha që sigur sa thot, këtu kulla dhe të vëshoj. E sigurisht, kulla nuk do ndërtohen për te u nazës madhë, asë spekulanti edhe investitori, le temi kërkon aty në... Shkulla 64 të rrugë Kavajës. Kulla do vazhdoj të ndërtoj, unë dyshoj që do i vi radha shumë shpejt parkut Rinia. Parkut Liçenit i ka ardhur radha sepse çdo vit ndryshojnë kufijtë e tij. Po. Dhe cila është hilera jo me lije? Thot, e kemi zgjeruar territorin e parkut andej nga UNAZA e madhe, domethënë që shkon as qeni, domethënë jo më njeriu, ndërkohë që këtej që është qyteti, pra Garda, Tirana e Re, zona e rrugës Elbasanit. Që dhe ajo pjesë e parë u kaq më. Thjesht ka qenë kallamishte edhe hoqi kallamat, edhe është bërë. Nuk është se ka bërë gjë të madhe, po thjesht e quan sikur e zgjeroi. Këtej që është qyteti vërtet, këtej çdo vit ngrihet ai kullë re. Kullat e Kastratit tek po. Afër stadiumit. Këto kullat njërëm duke Garda, kjo, te Garda, prap nove, kjo shtufi. Kulla e Samir Manes mu përbal me fakultetin e gjuve të huaj. Po, që duke se ja shqiti një tjesë, a i këtu e merë lejen, pas ta e... Edhe lejen e mora ka nga një indian, të e... Asa burë, dhe ma thënë. Me gjas a i parkimi në afer fakultetit tënë dhe gjeologjimi njera, që është një parkim që rria aty që parkojnë njerëz ma që... Që është nga nga tjetër, po, ndërkoj edhe një gjitur me fakultetin, po, bën një kryu tjetër. Edhe do ndërtojnë të një kafene, edhe tek... Te parkim, kudo ku ka parkim, është vënd tamam për kull. Dhe bëdhen, këta po i qepen parku të Rinia. Këto sofra riu të cërën këto që kanë qenë lokale, që kanë bërë, i kanë privatizuar, pra i quan tashmaj tokë private. Dhe thotë, në që është tokë private, nuk është bëj qa dua. Është si punë e kësaj, këtë është tokë private. Po mi më zotrin, tokë private, ti mund ngresh edhe një vilë një katëshe,
për të banuar vetë ai që ka pronë, mund të gresh një kafene, mund të gresh një fush futbolli, mund të gresh një fush tenisi, pse shkon enkas tek kulla? Si mund të justifikohet në emër të pronës private, zhdukja e një parku, zhdukja e hapësirës, me hapësirës tridimensionale, zhdukja e qiellit. Aq më tepër te parku Liçenit ku aty ishte gjitha si thua shtok publike dhe të gjithë ta që ndërtuar nga një kiosk nga një lokal e bën pa leje dhe legalizuan rrugës. Herë me Saliun, herë me Ramën, herë me Evelinën. Në Laprak nuk janë legalizuar akoma atë shtëpitë e fukarëve. Po. Laprake gjithandej në Kamz. Do gjithandej njerëz që kanë ndërtuar për të futur kokën, vazhdojnë të bëjnë zvarr. Po. Ata që kanë ndërtuar në parkun e Liçenit, janë legalizuar të parë. Dhe do bëjnë kulla. Janë pronar, jepet dhe leje ndërtimit, me një mafioz që subvencionon apo financon një oligar, edhe ngre një kulla, edhe thotë rrof prona private. Musa e sa njërës kam takuar gjatë fushatës, që vërtet të thoshe, ore, nuk në lëm të mbyllim balkonin. Nuk në lëm të bëjmë një tent balkon. Nuk në lëm, më thotë. Torturojim bashkime vite tëra, nuk në lëm. Pra, aty ku njeriu ka nevojë për diçka të vogël, bashkia nuk përgjigjet kurrë. Këta të kullave e ka përgjigjen kështu në mënyrë si thua automatike. Po mirë, si ta shohim këtë reagim të Ramës, që ti me drejtë quhet e jashtëzakonisht shumë arrogant, sepse duke qenë arrogant, ai nga njëra anë pra reflekton këtë plot fuqishmërinë e tij, pra pushtetin e tij absolut dhe thotë që nuk na tremb asgjë, po nga ana tjetër u mendoj se Edi Rama ndodhet në pikën më të vështirë të pushtetit të tij, pikërisht sepse zëvendës kryeministri i tij është në Arrati, po kërkohet për një mega afer e cila përfshin ministra të tjerë, përfshin kryetaren e Bashkisë Tiranës Eron Veliajn. Kështu që mendoj se pozita e tij po lëkundet në këtë moment më shumë se çdo herë tjetër. A është realisht i palëkundshëm ai në pozitat e tij apo mos ndoshta e reflekton këtë në mënyrë të rreme këtë plot fuqishmëri le ta quajmë për shkak të le të themi zotimeve që kanë ndaj oligarkëve pikërisht për gjitha këto kulla. Do të reflektojë fuqi domethënë. Pushteti ka gjithmonë një dimension bllofi, apo që ti të bësh sikur je më i pushtetshëm nga çimet vërtet. Të dukesh gjithmonë i sigurt, dukesh gjithmonë kontroll situatës. Dukesh sikur i ke ti oligarkët nën vete, jo të kanë vënë ata nën vete ty. Edhe Rama e ka shumë për zemër që t'i tregojë publiku në radhë parë një që është i pushtetshëm, është i fuqishëm. Edhe me këtë idenë që aty ku dominon një kulturë politike jo tërësisht demokratike, një pjesë e shoqërisë mund të thotë, oh, kjo është shenjë sigurie, domethënë. Ka njerëz që rreth gjithë dhe nga gjithë rreth gjithë dhe vë edhe rend në shoqëri. Po ti the mirë që, shikoj, Rama nuk është aq i fortë sa ç'duket. Për disa arsye. E para, hetimet po prekin bashkëpunëtorët e tij gjithnjë më të ngushtë. Ne nuk e dimë se hetimet do shkojnë ndonjëherë te Edi Rama apo jo. Siç nuk e dimë a do shkojnë edhe deri te Erjon Velia jo më te Edi Rama. Por fakti që po shkohet te bashkëpunëtorët e tij dhe po shkohet jo gjithmonë me lejen e tij, ose po hetimi po shkon edhe më tuti nga çdo donte Rama të shkonte, mund të, si thua, në kokën e tij të bien edhe këmborët e alarmit. Nga ana tjetër, degradimi politikës së Liberishës. Dobësimi politikës së Liberishës për te nivelit toleruar nga Rama, për të është alarmuese. Si një Sali Berisha, si thua, bie poshtë politikisht, bëhet qesharak siç po bëhet këto kohë, humb autoritetin mes të vetëve, krijon le të themi një dinamizëm politik, sepse duke shpërbër radhët e veta, duke u bërë më pak i rrezikshëm për Ramën, Rama nuk ka më mënyrën e tij të preferuar ideologjike për të shtrënguar radhët e partisë vetë. Për të mobilizuar vetë. PS-ja që merr ku diun sa qindra më i mira vota vet, merr. Nuk i merr gjitha votat duke i blerë dhe duke kërcënuar. Nuk merren ku diun 600.000 sa merr PS-ja kur ka zgjedhje, nuk merren duke i blerë gjithë. Nuk merr as duke i futur në punë gjithë. Një pjesë e konsiderueshme elektoratit PS-s vazhdo mbyll hundët të votojë PS-n për një arsye të thjeshtë, sepse shef nga ana tjetër dhe thot Sali Berisha na duket më keq. Në moment që Sali Berisha do të jetë, si thua, pa dhëmb, si thotë Rama vet, po si nuk do të ishte, nuk do donte Rama që të ishte, atëherë ai nuk ka një narrativ, nuk ka një prallë për t'u treguar atyre që e mbështesin. Në çfarë do të thuash? Do të thonë, nëse Edi Rama do jetë përballë shoqërisë, apo përballë forcave si Lëvizja Bashkë kështu radh, nuk ka më narrativ. Çdo thot. Këta janë marksistë, çdo thot. Këta janë komunistë, pa edhe këta nuk e egzageron dot shumë se ka frikë se i hiqin një pjesë e mbështetës vetë
tradicional. Kështu që ai ngelet pa narrativ, ngelet pa goj, prandaj është duke ardhur në ndihmë Sali Berishës. Duke ardhur në ndihmë përmes kësaj leje ndërtimi që kudo po thuhet që përfiton në mënyrë ose në tjetër. Edhe Sali Berisha, por duke ardhur në ndihmë edhe me këtë qëndrim, do të thënë pse ku pash një meme sot që duke sikur Sali Berisha kishte bërë share postimit e Tiranës, si gjelë e kanë nxjerrë me robazën në fakt. Që e lezesh me fort, domethënë që thoshte ja, sqarohuni tani për akuzat e rreve ndaj ndaj meje. Domethënë, aty i duhet ky lloj Sali Berishës, sepse Sali Berisha siç është këto muaj, ndoshta nuk ka qenë asnjëherë më parë. Me një parti të shkalafitur, pa njohje zyrtare, i izoluar ndërkombëtarisht, me shumë kënd aty brenda që po vënë dyshim autoritetin e tij, që thotë orë me do fitojmë njëherë me këtë apo do vdesim ne para se të para se të vdesë ky. Edhe kësaj aty duhet një farë mënyrë ta ngjall. Ta ngjall duke hedhur kockën e madhe, është as kockë, si thon 100 miliona euro. Ta ngjallë duke i rikuperuar nga rikthamja e imazhit. Është e vërtetë, domethënë, sepse ti e përmendën në fillim fare të bisedës tonë që niveli i retorikës së tij në këtë shkrimin, në këtë esen, në çarçafin që ai kishte shkruar është më i ulti i mundshëm, pikërisht sepse duke mos pasur mundësinë që ti thurr, ti numëroj një për një bëma Sali Berishës me atë aftësinë e tij që ka Edi Rama, ngeli në një farë soi retorike kështu komploti, thash mullari, hunjsh që ngulen një farë masë të madhe imagjinare që tenton të hedh balë qeverisë e cila ka bërë gjithë këto arritje të mëdha dhe liston edhe arritjet aty, dhe arritjet që thjesht pra kjo që e quan rilindja urbane, fakti që ka shtruar me pllaka ca qytete lart e poshtë Shqipërisë me fjalë Lesa janë vjedhur, më po njerëzit po braktisin këtë vendin dhe ai vazhdon të shtrojë me pllaka me përmente agroturizmin. Është bërë në kulturë rindja urbane. Është bërë, është bërë. Po thjesht ka njerëz. Ore kalova nga kulturë dhe pash me një fjalë kishte shtruar me pllaka dhe ty s'kishte kë njeriu, s'kishte ku blej një paketë cigare. Përmente gjithë këto biznese të reja të agroturizmit që kanë lindur. Ndërkohë që AZB-ja bëja ndërpreu fondet, pra për vjedhjet kolosale që kanë bërë me fondet e Bashkimit Evropian për bujqësinë. Numëron dhe pastaj turizmin e shumë fishuar. Disa tjetër më bëri përshtypje para një 3 ditësh. Ishim ulur të hanim bukë dhe po ndiqnim lajmet e Top Channel-it. Dhe lajmi i parë, po nuk e ekzageroj, mund të futemi edhe ta gjejmë. Lajmi i parë ishte për kanabisin që ishte mbjellë në repartin ushtarak të Zallherit. Dhe lajmi i dytë, i tretë, i katërt, i pestë dhe i gjashtë, pra 5 lajme të shoqëruese të para pas këtij ishin për rritjen e turizmit në Shqipëri. 5 lajme që shoqërojnë lajmin e parë. Ishin se sa le të thuash të huaj të tjerë banojnë dhe shtohet numri i huajve që jetojnë në Shqipëri, se sa shumë është rritur numri i turizmit në Shqipëri, se sa turistët i dërheqin edhe ca kripore aty të Vlorës, a nuk e di ku janë ato që kanë një ngjyrë kështu gjyroz, po gjithçka që lidhet me gjithçka lidhur me turizmin, që janë një propagandë që edhe në kohën e nverit nuk ka qenë e tillë me tejkalimin e planeve 5 vjeçare, domethënë. Po, shiko, edhe sikur ta marrin për të qenë që Shqipëria po përjeton në një lloj bumi turistik. Prap duhet parë sa e qëndrueshëm është ky model zhvillimi. Sidomos kur investimet në turizëm, resortet e kështu me radhë, bazohet një të grabitja pronës shtatarëve, ligji për investitorë strategjik në jug, tek si do financimi parave drogës, ata që ngrejnë hotele e kështu në radhë, dhe po t'i bësh që kontrol të pasuris, ku shë e ditë gjigjen aty brënda. Dhe tre dhe që është po aqë rëndësishme, në ki parasysh, ndryshe jeton qytetin apo vendin turisti, ndryshe jeton vendas. Ore se fundja, kur ti shkon në një qytet, edhe si Tirana, kjo mund të duket interesant fakti që këtu ka një sheshka dhe 15 kulla. Se duket egzotike, duket, s'kam parë në asnjë vend botës budalloqe të tilla. Ty mund duket interesante ajo si gjë. Por ama, asnjë prej këtyre turistëve të famshëm nuk do zgjithë të jetonte në Tiranë. Pra nuk është çështja, a vin 2 ditë në Tiranë, pasi kanë bërë gjithë Evropën e gjithë Ballkanin, e s'ka ngel kryeqytet i Evropës pa vizituar, para se të shkosh në Tajland, kalon nga Tirana një herë. Okej? Siç bëjnë turistët perëndimor. Çështja është sa për këtyre do të zgjidhni të jetoni në Shqipëri. Fakti që ka disa pensionist italian
që jetojnë në Shqipëri ose kanë ardhur të jetojnë në Shqipëri, nuk ka të bëjë me nivelin e zhvillimit të Shqipërisë apo me joshin e Shqipërisë, por me faktin që pensionisti italian me pensionin që merr në Itali, që garanton shteti italian, po ta konsumojnë në Shqipëri, ku çmimet janë mesatarisht më të ulta, atëherë ai, si thua, ka mundësi të blejë më tepër. Kjo është, ata vinë në Shqipëri sepse në Shqipëri për ta nga këmbëvështrimi i tyre, nga niveli i tyre i jetesës, Shqipëria është ende më e lirë. Ama pensionisti shqiptar? Nuk jeton dot, domethënë pensionisti shqiptar nuk jeton dot në Shqipëri, nuk jeton dot as në Itali, nuk jeton dot askund, thjesht mbijeton në Shqipëri me paratë që i sjellin fëmijët nga që punojnë në Itali për më tepër. Që punojnë në Itali. Domethënë, ky është një model komplet i paqëndrueshëm zhvillimi dhe është mbi gjitha një model që bazohet tek paraja e pisë. Thënë nuk duhet lodhemi kur të thënë. Unë i ftoj edhe shikuesit tan të lexojnë ku në shkrimet e gazetarëve, e hulumtuesve, të huaj e prokurorëve. Unë ndjek her pas here këtë prokurorin e Catanzaros, Nikola Grateri. Më konsideron shumë kush e konsideron si pasazhin e Falcones dhe Porcelino. Domethënë ka një jetë që 30 vjet që jeton me eskort policore, domethënë i kërkuar i numër 1 i mafias, edhe u vjen kokos. Gjithë dhe po dëgjoja para sa ditësh një ligjërat. Ti thoshte që një thot, një katërt e Shqipërisë e mbjell me hashash. Tani nuk e di a ka shifrë eksakte apo është mënyrë figurshme. Po edhe sikur është një mënyrë figurshme, pra tregon që është hashashi është kur mbjellën në reparti rushtarak, është sheshi, domethënë. E dyta thoshte që mafia shqiptare ka arritur të deportojë në Amerikën e Jugut dhe ka arritur të zëvendësojë ndërmjetësit e mëhershëm midis prodhuesve të Amerikës së Jugut edhe konsumatorëve të Evropës Perëndimore. Para dy ditës në Ekuador kanë vrarë një kandidat për president. Ekuadori është bërë një shtet, domethënë xhungël vërtet mafioze. Ku diun? Jo vetëm vriti një kandidat, po lajn hesapet organizata mafioze nëpër burgje, kudo nëpër sheshe. Është një gjendje le të themi apokaliptike. Dhe ky kandidat në mars kishte cituar një artikull të Daily Mailit për mafjen shqiptare. Në po të shkonit e Twitterit ti, ky i vrarit para dy ditëve, thoshte që mafja shqiptare ka një rol shumë të madh në Ekuador. Dhe po të shifi artikullin brënda Daily Mailit, kishte një pasaj, ku ky personazhi, s'po më kujtohet emri tani, me vë e kishte mbi emri, pra kandidati i vrarë për deputet, aso ko ishte vetëm kongresmen, thoshte që në Ekuador kanë jetojnë 4.000 shqiptarë. Dhe 4.000 shqiptarë nuk shkojnë në Ekuador për studiuar, ose për të punuar në fasonerit. Bëndi Kajsiu, përshëndesi. Ose, oke, më të sapër e tyre në base mund të kene dhe halë e tjera se duhet të bini në qafë, do më dhenë, por kam për shtyre që pjesë e konzirushme e tyre shkojnë për këto punë. Pra, është rrimia e dëshpruar që ikën nga Shqipëria, që ikën varfërisë në shqiptare, që detyrohet futet në këto organizata kriminale dhe pastaj bëjnë përbinça. Dhe shkojnë bëjnë namin ato vende, shkojnë bëjnë namin në vendet e perëndimit ku janë ndërmjetësit, ata që e çojnë drogën drejt konsumatorit të pasur perëndimor dhe pastaj një pjesë të fitimeve ku e çojnë, ku investojnë në Shqipërinë tonë dashur. Edhe ka njerëz brenda Shqipërisë, unë shoh vetë ca komente aty nëpër faqen e një sociali, thotë pse ankohen ju ata po sjellin lek. Se kush ja ka parë hajrin, leku, drogës në këtë botë, një zot e di. Pimo, le të marrim disa modele ku realisht është përdorur, le të thuash, paraja e pisët, si thua, ka qenë një ndër faktorët kryesorë. Merë jugun e Italisë. Jugu i Italisë i cili është nga njëra anë, ka pas dhe atë boomin, shpërthimin e ndërtimeve dhe jugu i Italisë. Dhe nga anë tjetër është ekonomikisht rajoni më i varfër, më i vështirë për të jetuar, me më shumë probleme, me krimin e organizuar. Sa më shumë të afërt me Shqipërinë se sa me Italinë e Veriut. Tamam. Sa për ta kuptuar. Ku krimi i organizuar aty është realisht po bën ligjin dhe është ndërthurur kaq fort me, si thua, edhe me politikën. Këtë merë për shembull se që ndodhi rasti për shembull i Las Vegas, që e përmenda pak më parë, aty realisht le të thuash të fortë gangsterët e Amerikës i hodhën para aty. Në radhë parë i hodhën në shkretëtir dhe i hodhën në Bijoz. Pra që aty qarkullon para e pa fund në një qytet të tërë që është ngritur nga mafia, ama nuk është një qytet ku mund të jetohet, si thua. Shkohet aty për luajtur Bijoz, për të prishur ca lekë me shpresën se do fitosh ca tjera, por nuk është një model zhvillimor, nuk ka logjik zhvillimore me një fjalë. Dhe nuk mund të marrësh një vend ku realisht është paraja e drogës, si thua, kontribuesi kryesor që më rregullon marrëdhëniet e njerëzve, marrëdhëniet ekonomike, jetesën e njerëzve. Dhe unë mendoj edhe se kjo reklamë e madhe që po i bëhet turizmit, i bëhet pikrisht me këtë synim për t'i shtuar vlerën
pikërisht këtyre kullave dhe resorteve që ndërtuar në Bregdetin Shqiptar. Pra duke u thënë turistëve hajdeni këtu, u thuhet që hajdeni rrini, flini për hotelet që kemi ngritur ne se i kemi bosht dhe s'ka kur s'flenin to, hajdeni në këto resorte që kemi ngritur ne me parat e drogës, me shpresën se do qarkulloj një farë paraje edhe për ne tjerët situash. As ekonomikisht, as politikisht, as një pajma shoqërore, as një vënd nuk ka bërë hajër nga parat pista. As një, merë vënd dhe Amerikës Latine, merë vënd dhe si Kolumbia, dhe më thënë, vënd dhe të shkatruara ekonomikisht, të shkatruara politikisht, ku vriden kandidat, vriden politikan, vriden sindikalist, vriden gazetar, dhe vjetra, merë Meksikën, dhe më thënë, janë vënd dhe që përjetojnë kontradikta dhe probleme janë zakonisht të mdha. Dhe si mund thuash që sa mirë po bëhemi edhe ne tani, pse mos bëhet amnistia fiskale, pse? Bëhemi edhe ne si ata. Domethënë asnjë vend nuk ja ka parë hajrin parave të pista, sepse parat e pista krijojnë një model të fitimit të shpejtë. Kërkojnë le të themi investime në sektor spekulativ ose në sektor për shkak të ky ndërtimi që shkatron urbanistikën e qytetit, prodhon një klim të madh pasigurie. Mm-hmm. Sepse mafiozët vrasin njëri tjetrin. Logjika e mafias është që ka gjithmonë më shumë se një organizatë mafioze. Mm-hmm. Dhe ata me do e mos do luftojnë për një terren monopolist. Mm-hmm. Se fundja nga pjama ekonomike, çfarë është droga? Është një mall i kërkuar, po me që është i palishëm. Mm-hmm. Ai që e merr tregtin është në kushte monopoli. Po, është monopol. Është edhe ka çmimi shumë të lartë, ëh? Dhe qoftë ti je në kushtet monopoli, do të hy patjetër njëri herët avon që do ta marrë monopolin ty. Mm-hmm. Një grup gangsterësh, një lloj si puna jo. Dhe ata mm-hmm. do heqin qafe njëri tjetrin, do vrasin dëshmitarët, do vrasin gazetarët, do vrasin politikanët, do vrasin sindikalistët mm-hmm. dhe do shndrojnë vendin në një varrezë të madhe, ë, sociale. Ky është vërtet modeli që ne duam për Shqipërinë. Mm-hmm. Kjo Shqipëri kaq e vogël. Vërtet do të bëhet si këto vende që, edhe kur pastaj ka forca përparimtare që e marrin pushtetin, mm-hmm. është shumë e vështirë. Për Meksika me sa di unë, udhëhiqet nga një president relativisht përparimtar, AMLO jam, mm-hmm. ka ardhur pushtet para pak vitesh, edhe pra po heq zitë ullirit me. Mm-hmm. A që rënjosur është krimi organizuar në, mm-hmm. në shoqërinë meksikane, apo në ato shtete që përbëjnë Meksikën, mm-hmm. sa i duhet qosh ushtrinë, policinë, pastaj, ku di unë, bëhet një luftë, aq e dhunshme nga të gjitha anët, mm-hmm. sa që qytetarët pastaj nuk din ku të fusin kokën. Do të thotë, vërtet këtë duam ne për Shqipërinë? Mm-hmm. Vërtet ky është modeli që të lulëzoj Shqipëria? Ndërkohë Shqipëria mund të kishte 1001 mundësira tjera ekonomike, kishte një zhvillim le të themi më të qëndrueshëm, fitime më modeste, por ama më të përhapura në shoqëri. Pa ta që nga pushtetin thjesht duan Latino, po nuk duan Latino, duan fitojnë sot për nesër. Edhe mos harojmë që në këtë pikë në cilën ka degraduar, po themi, ekonomia shqiptare, shërbimet publike shqiptare, edhe kushdo tjetër që do vi pas e Tiranës, do ta ketë jashtëzakonisht shumë të vështirë ta rindërtoj sistemin shëndetësor, sistemin arsimor, thjesht për të marrë këto gjërat bazike. Le infrastruktura që nuk din nga ta kapësh e çfarë të bësh me të. Pastaj influencat që po konsolidohen gjithnjë më tepër të këtyre grupimeve kriminale që po përmendim. Pra është një situatë e cila sa më shumë zgjat pushteti Edi Ramës, aq më keq, si thua, thellohet kjo situatë që po bëhet gjithnjë më tragjike. Që dëshmohet edhe nga vetë fakti që shqiptarët zgjedhin të largohen nga ky vend, domethënë. Ma kjo është përdojnë, varfria prodhon kriminalitet, kriminaliteti lidhën me politikën, nuk mund të ketë krim të organizuar pa korrupsion politik, është e pa mundur. Apo nuk pati korrupsion politik, krimi organizuar mbord, ose ka dimensione komplet marginale, do më thëmë. Po të marim dhe një vënd si Italia, do më thëmë. Mafia ka lulëzuar më shumë atëherë kur ka pas partitë e veta, politikanët e vet, mm-hmm. personat e vet. Mm-hmm. Atëherë kur gjyqësori ka qenë i tromaktur, mm-hmm. ose ka qenë shpeshherë bashkëpunëtor. Mm-hmm. Momentin që gjyqësori, MKM-t, shoqëria italiane, shoqëria civile në Itali e kështu me radhë, ngre krye, atëherë edhe mafia, si thua, ridimensionon mm-hmm. pushtetin e vet, më shkon nëpër margjina, arratiset në mm-hmm. në vendet e tjera. Ndërkohë që në Shqipëri po ndodh një proces i kriminalizimit të ekonomisë, i kriminalizimit të një pjese të shoqërisë, mm-hmm. ndërkohë që nga ana tjetër kemi një kryeministër që mendon se është po e ndoja sot dhe e shkruaj në atë artikull tim që mendon që është Fausti Gotës. Fausti tek libri i dytë, domethënë, ku diun, do të hyjë në histori edhe ndërton pak në izi ndërton te diga. Mm-hmm. Diga që të mos ujërat mos merrni përpara fushat. E sigurisht në ato fushat e liruara, pastaj ndërtoi dhe një pallat për veten e vet. Edhe pastaj
majt palatit pra një kolibe në kasollën e ca e ca e ca pleqve. Edhe i dha, si thua, i kërkoi Mefistofeli të ishte në qafe. Mefistofeli po themi Enkas egzagjeroi urdhën e Faustit i vrau fare ata pleqt, Faustin e vrau ndërgjegje, domethënë, okay, Faustu është figurë tragjike. Ndërkohë që Edi Rama është një personazh komplet komplet grotesk, që thjesht do të fitojë, do të konsolidoj pushtetin e vet dhe nuk sheh më tutje. Nuk e sheh zhvillimin e Shqipërisë më tutje. Më mendon sot për nesër ekonomikisht dhe mendon pastaj për lavdin e vet. Mendon do hyn histori. Osi ai që solli qytetërimin e kullave në në Shqipëri. Po që po bëhet gjithnjë më qesharak mendoj unë, domethënë imagjino. Ndoshta ka të bëjë edhe me faktin këta po plaken gjithnjë më tepër, edhe Saliu edhe Rama dhe imagjino një vend që është antar i NATO-s, që presidenti të cilit është një general i ushtrisë, të cilin brenda repartit ushtarak mbillet ashash. Dhe këta po vinë vërdall kaq kohë tani thonë u gjet një bidon uji aty. Dhe nuk din se kush i ka mbjell ato 200 rënja shashi brenda repartit ushtarak të thaj. Nuk ka gjë më qesharake se kaq do vetëm. Për të shtuar çik qeshur kësaj, thon Rama me shokët e vet Pandeli Majkur dhe kështu radh, janë gati thonë dhe dridhur Rusi. Dridhur Putin se do të po. Do vim edhe ne, domethënë, ndërkohë që don si e kanë kanalizuar këta ushtrinë shqiptarë dhe shteti shqiptar nga përshtypën ne për NATO-n më shumë i barr sot se sa ndim. Kuptimin e infrastrukturës ushtarake, sa kohë territori edhe pozita gjeostrategjike i duhet, domethënë. Por kuptimin e mirë fillmë, siç e kanë katadnisur, siç kanë ndanisur gjithë vendin, kanë ndanisur të ushtrinë. Sa që vallaj ne kam qenë më tepër i barr se sa presidenti i vendit, që është edhe komandanti i forcave të armatosura, është një general, general i dekoruar ende këni. Atëre brenda repartit ushtarak mbillet ashash. Po kjo është qesharake e kështu, domethënë, kjo është kjo është meme që po jetojmë gjithë. Tregon pra seriozitetin e shtetit, e sistemit politik, e institucioneve. Në fundja, qofse në kryet të qeverisë, ke një njeri që mendon si të bëj para nga mëngjesi deri në darkë, edhe si të konsolidoj pushtetin e vet, edhe si të luftoj ndoshta për imazhin e tij dhe për asgjë më tepër, sikur shteti do jetë një shtet për kartoni. Është si puna e ku diun spitale, vi lyen në spitale publike nga jashtë, e të shkosh brenda aty, s'ke as top, s'ke dyshek, do marrësh çarçafin e vete, do blesh tre çerekun i ilaçeve, do paguash nga roja tek mjeku, edhe të gjithë hallkat e ndërmjetme, domethënë. Edhe të rroftë investimi edhe të rroftë propaganda e qeverisë. Ma jashtë na jashtë nuk i duhen lojnë tre, na mbrapa. Mbrapa si shef jeri, do. Ta val. Mirë. Se di, kemi ndonjë gjë tjetër lidhur me këtë temë apo do kalojmë te por nuk e di, ai lexuat sot se pas për këtë parca minute para se të vija këtu një artikull të hashtagut që fliste për këtë kompani të këtij shtufit. Po. Kjo është interesante, më ai thosh pak në sipas tyre që në nga viti 2020 deri tani këto kompani të këtij kanë fituar 104 milion euro tendera nga shteti. Po, edhe çik, do të thonë nga rindërtimra, shumica ishin nga rindërtimi, domethënë, po edhe ku diun gjëra të tjera. Apo kishin marrë 6 leje ndërtimi deri tani, 10 licenca për parqe fotovoltaike. Domethënë, ky shtuf i famshëm që ka vërtet serioz, ose është sigurisht ortak me të tjerë, si thua, oligark si vetja që nuk u del emri. Edhe sigurisht është edhe qira dhënë si Shirzem Berisha. Ishte një e që se një. Ishte një artikull që kishte marrë të dhënat nga Open Data, ku thuaj që kompania e ti e regjistruar në vitin 2012 në fakt në QKB, në qofse shkoni, ai është regjistruar me vetëm 100 mijë lekë të reja kapital për kompaninë. 1 milion lekë. 1 milion lekë të vjetra. Në 2013, në thot, ai regjistruar një fitim për gati 6 milion lekësh. Në 2019, pra nga 13 në 2019, kompania raportuar vetëm 2 milion lekë fitim. Dhe një vit më pas, në 2020, raporton një fitim 50 herë më të lartë se sa në 2019, pra 100 milion lekë. Pastaj thot nga 2020 deri sot jemi 2023-shin, kompania ka në proces të ndërtimit 7 projekte madhore në Tiranë me një kosto të ndërtimi rreth 200 milion euro. Ndërsa vlera shifrat tregon kosto të ndërtimit të këtyre objekteve thot që në treg pas shitjes do shkojnë mbi 500 milion euro. Pra nëse është 200 milion euro kosto ndërtimit, vlera e shitjes do jetë 500 milion dhe marzhi i fitimit që është pak a shumë 10%
do të bëj që në krahasim me vitin 2015, rezulton se kompania Nova Construction brenda 3 viteve ka arritur ka arritur fitimin 2500 herë. As trafikant të drogës, ku fitoi ka shumë dorë. Asgjë. Edhe droga besoj ka një logjikë ekonomike, domethënë. Okej, okay, është mall i shumë kërkuar, është shitet kushte monopoli. Mirë po, fitime tila, me qindra herë më shumë, ose mira herë më shumë, tregon që këtu ka një gjë që nuk shkon. Ndërkohë, shkrimi që referohesh ti tek hashtagu, thotë që le themi që nga 2012-a që u regjistrua Nova Construction, në emrin e etnitit pronar të saj, dhe më thënë, a ishë përfshirë, në 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, pra rreth 15 kompani të tjera të themeluara si bashkëpronar që luhaten që nga fotovoltaikët tek fusha e ndërtimeve e shumë çka tjetër, po kryesisht këto domethënë. Ndërkohë liston edhe tenderat publik që ka fituar me rindërtimin, që nëse bën shumë në fund ka rreth 5 miliard lek tek vetëm tek rindërtimi, tek tenderat të tjerë ka po pra 5 miliard lek të tjera, po flasim e treja gjithmonë, leje ndërtimi në qendrën e Tiranës janë rreth 6 kulla, parqe dhe projekte fotovoltaike që janë rreth 10. Ky është gjeni i investitorëve botërorë, domethënë, nuk e di. Pra, ata që kanë shpjeguar Alibabën, ky Twitterit, Elon Musk, nuk e di, okay, para kanë më shumë se ky, po shtufyn, po non fitimin nuk besoj ta ken. 2500 herë ka një diun. Ë, ku ta marr vesh, ku diun. Fati i ti Zuckerbergu. Fati i ti është që është lidhur me Belinda Ballukun, që më sa duket ka dhënë gjitha lejet tenderat për fotovoltaikët. Është lidhur me Rion Velin dhe me Diramën për gjithë këto projektet e kullave brenda qendrës së Tiranës dhe kjo ka bërë, pra është rasti tipik i rritjes së fitimit me 2500 herë, Michel. Po, që ta ketë fitimin 2500 herë më shumë, pa u lidhë i qikë dhe Sali Berishën, nuk shkonë se. Edhe shkërzenit. Du t'ja zësh gojën dhe ati. Edhe shkërzenit ja ka lidhuar. Që t'fitosh i patrazuar. Atë vilën nga ku, ajo, se ka Armina bën video këshu në TikTok, po ta kesh parë. Imagina e kodra që gojë shpeti, ka që njerës ta famë ne, thot, po vlek qa më ngellë mua, ndojme këtu, Po ka shumë për të... Shko, kjo, ky rast, unë e theksova në atë që shkruajt e sot, ky është rast i emblematikë, ky e tregon lakuriq sistemin tonë politikë. Dhe Rame kështë përmend disa erë, fjallë lakuriq të natë, ku dhe gjithë në lakuriq të natë. Po ama, ky është tamam rast i lakuriq, ku e tregon sistemi politik në Shqipëri, ashtu si që është. Dhe në që këtu, sigurisht qeveria është përgjegjësia kryesore, se këta kanë dhënë firmën dhe këta marrin pjesë e Luanit, Rama, Velia e kështu me radhë. Mirë, po këta nuk operojnë dot vetëm. Këta nuk operojnë dot në qoftë se për projektet më të mëdha dhe për keqbërjen më të madhe, ata nuk fusin varkën e tyre dje Lulzim Bashën e sot Sali Berisha. Sali Berisha bërtet për inceneratorët, sepse ai mbërtiri me Zotin janë kanë harruar ta vajisin, si më thënë. Ta e qenë vajisur. Përmënda i thotë i ka qitë Lulzim Basha. Lulzim Basha pjesë inceneratorë. Ta dinë dhe mërtiri dhe Zotin e shkretë që do i dilni në gjëra, do më thënë, do i qenë vajisur edhe Berishën, edhe do të shkonë dhe punët fjallë. Do më thënë, këtu sa herë flitet nga opozita e degraduar, po themi, flitet vetëm për majnë e icebergut dhe flitet vetëm për ata që e kanë shpërfilur tu është kampin tjetër dhe nuk kanë dhënë gjë. Të gjithë të tjerë, ku përfshihen pronar medias, nga Aleksander Franka me shok, ku përfshihen ndërtues. Keni dëgjuar ose mbaj mend herën e fundit kur Sali Berisha ka përmend emrin e një ndërtuesi. Mafia gjithkohës, thotë. Po kjo mafia nuk është se ku diun, vjen me helikopter dhe hedh paratë në qendër të Tiranës. Mafia kanalizon paratë veta tek ndërtuesit. Ndërtuesit kanë firmën, ndërtuesit kanë teknologjinë, ndërtuesit kanë ku diun, kapacitetet kanë lidhjet me qeverinë dhe aty kanalizohen ato. Asnjëherë nuk del gjysmë fjalë për ta. I fton dhe ndasëm atje. Kënaqet, i fton ndasëm oligarkët dhe pastaj vazhdon me betejën e tij. Ama për Sorosin të mbytën, domethënë. Po i doli Sorosin në shteg, domethënë.
aty e ngre shpatën, sa armiqt imagjinar i ka qef, domethënë, armiqt real i ka çik problem, i bien dhëmbët. Po për armiqt imagjinar e ngre shpatën, ngrejn shpatën edhe ca qindra njerëz që i vinë për dall. Edhe ose i ka mbajt në punë dikur ose u premton në një post në shtet po erdhi në një pushtet, edhe çuditsin dynjan, duke folur nga mëngjesi deri në darkë, duke bërë gjeopolitik, duke bërë teori konspiracioni, duke ushqyer një me një budallëqe, për ata që po na marrin shpirtin këtu. Po na zhdukin gjithçka të vlefshme që kemi, mbyll gojën, dhe fakt është një nga krenaritë tona që Lëvizja Bashkë është i vetmi subjekt që e thot vërtetën, e thot troçë, e thot me guxim, nuk pyet për asnjëri, del protest, çan kudo që është e mundur, flet me qytetar, u bie derës, bën gjithçka, pikërisht sepse ne duam që vendi hyjë në bark. Duam ta japim kontributin ton për këtë vend, qofshim edhe të vetëm, qofshim edhe një zonë shkretir, po unë besoj që janë kushtet që të mos jemi një zonë shkretir edhe shumë kusht të na dëgjoj, sepse Tirana dhe Shqipëria po bëhen vërtet vendet pajtueshme. Dhe ne s'kemi një plan B për vetë Shqipërisë. S'kemi ku të mbytemi, s'kemi ku të arratisemi, s'kemi ku të emigroj, e kemi lidhur jetën tonë gjithë ne me Shqipërinë, edhe posu bë Shqipëria, do marrë fund gjithë. Nuk jemi si ata që kanë gjithmonë një ca vila diku, ca konto bankare në Zvicër, ca njerëz diku tjetër, edhe kanë gjithmonë se ku të kanë gjithmonë se ku të arratisen. Vërtet. Ndonjë gjë nga publiku kemi? Përveç sharjeve. S'kemi atë sharje, kemi një kështu koment që thotë si do na vërtetoni që s'do korruptojni, s'do bashkojni me Aljansën. Ora, pyetja nuk është ajo fare. Pyetja është pyetja që më vërdallisja në kokë është. Do me thënë, kur ke një pjesë të mirë të shqiptarve, në ratë parë një pjesë të mirë të cilës gjenë të largonë, sidomos të rinë, sidomos truri intelektual të vendit që largonë. Kur ke një pjesë të mirë, pastaj tjetër e cila po përpiqet të hajë këtë kockën e pushtetit, si thua. Kush në një zyrë, kush me një përfitim të vogël, me në një dyqan pa leje, patronazhist, një punë e vogël aty këtu. Dhe një pjesë pastaj që u ka ngel orat e Sali Berishave, fjalë të vazhdojnë edhe me teoritë e Sorosit konspirative ende këndej. Atëre kjo pjesa që ngelet mo, që me thënë drejtën na dha dhe mbështetjen e saj në zgjedhjet e fundit në Tiranë, një mbështetje të konsiderueshme, prej mbi 14,000 votash. Po duke parë, duke shtrirë në gjithë Shqipërinë, a ekzistojnë realisht si të mundësitë, kushtet që të bëhet një pjesë e konsiderueshme e cila del nga kjo gracka që është ngritur në vendin tonë. Besoj se po. Shqipëria ka ende mbi 2 milion banorë që jetojnë në Shqipëri. Tani, nga këta 2 milion, 1 milion e gjysmë mund duan të ikin, po fakti që duan të ikin do të thotë që do ikin në dhe mos. Ka 2 milion njerëz, shumica dërmuese të cilëve vuan një lloj shine. Mungesa e punës, pensionet e ulta, pagat e ulta, mungesa shteti social, degradimi i spitaleve, i shkollave, në Tiranë pas e mungesa e parë që vapsirës publike, sëmurje ndjetë, që vinë nga ndotja e aerit e shumë shka tjere. Këta njerëz janë ende këtu, janë të paknaqur. Her pasere janë të qëroditur, sepse qërodisin megafon të pushtetit edhe të pseudo opozitës. Her pasere një pjesë për tyre mund tjenë të kapur me këto nostalgjit partia ime vjetër, kundër partisë tënde të vjetër, më prapë se prapë. Situar, unë përshoj që gjithnje më shumë njerës duan diçka të re. Unë e shopë dhe nga ta që më ndali në rrugë. Nësot, po në drek, do më thëmë, po isha po ecja diku aty afër lagjes time, më ndali një grua, do më ishë shumë emocionuar, grua e vjetër, do më thëmë. Do shëtë rakë ndjehu këto ditë e fundi me këto protesta, e më thëmë vetëm bravo, bravo, do më thëmë. Dhe thëmë që të keqë nëna, që janë 70 vjeqë në tepër, do më thëmë. E më thëmë se bravo, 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 dhe kaj, do më thëmë. Asgjë tjetër, vetëm kaj që emocionuar dhe iku. Edhe unë vërtet kam shpresë që njerëzit duan ndryshim, njerëzit janë thellësisht paknaqur, detyra jonë është t'i japim besim. Po t'i japim besim që mund të ketë një alternativë. S'bën dëshpërohemi, s'bën të rinë vetëm, s'bën të mendojmë ku e ku të ikim më parë. Shqipëria mund të bëhet, ne mund ta nisim procesin e ribërjes së Shqipërisë. Na duhet në krah çdo njeri i ndershëm, çdo njeri që vuan, çdo njeri që pson, çdo njeri që shfrytëzohet, keq paguhet, nuk i del pensioni,
nuk i del shkolla, nuk gjen punë e gjëra sa natyre, na duhet t'i kemi në krah, sepse në politikë vetëm masa e qytetarëve mund të sjellë ndryshimin. Nuk do vinë ndryshimi nga forcat mbinatyrshme, nuk do vinë nga jashtë, nuk do vinë nga nën toka, do vinë nga qytetarët, nga ata që janë me këmbë në tokë, nga ata që duan një nesër më të mirë se sot. Dhe kjo është thirrja ime, domethënë, për çdo që na dëgjon, na bashkohet, bëhet pjesë e lëvizjes bashkë, formulohet të përcojat formularin antarësimi që që kemi, t'jap kontributin e vet, qoftë edhe një orë në javë, dy orë në javë, të përhap fjalën e mirë. Politika kjo është një art i thjeshtë. Është arti i koagulimit, i bashkimit të shumë njerëzve për kauzën përbashkëta. Kemi shumë gjëra që na bashkojnë sepse vuajmë nga të njëjtat padrejtësi. Edhe duhet ta bëjmë Shqipërinë, vendin tonë, pra duhet ta bëjmë një vend të zhvilluar, me zhvillim qëndrueshëm, begat, demokratik, me drejtësi, në të gjitha kuptimet e fjalës. I kemi kapacitetet, pse jo? Jemi qenie të arsyeshme, këmbë duar kemi, fuqi kemi, gjithçka që do i duhet një populli për të më këmbur veten e vet e kemi. Jemi sa një lagje e Romës në fund ditës, kështu që. Mirë atëherë, me këto nota pozitive le të themi, e mbyllim edhe bisedën për natën, për mbrëmjen e sotme. Kalofshim mirë, mirupafshim. Mirupafshim.